Tashmë edhe gratë, e disa këngëtarëve tanë kanë nisë të shoqërohen me këngëtarët e estradës. Gjithsesi, kolegët e burrave. Ky është edhe rasti i Nerës, gruas së Sabreve Izullaut, e cila shoqë e mirë me këngëtarën Vjollta Haxhiu. Madje, Vjollca nuk është shoqe e mirë, e vetëm me Nerën e Sabriut, por edhe me Teutën e Sinan Vllasaliut. Në këtë takim të Vjollcës me Nerën, ke e fundit ka shkuar e veshur si zonjë dhe po duket shumë e re në moshë.